Abbas Hoxha, kam lindur në Trajas në 14 prill 1930. Filova shkollën në shkollën tregtare dhe pastaj filloi lufta. Kur jeshova si pjesëtar i njësiteve të partizane, pa mbushur akoma 14 vjeç. Studimet e para universitare i bëra në Prag, Çekoslovaki, ku mora dhe kulturën kinematografike, kulturën muzikore e tjera. Me ardhje në kinostudio, kinostudio u bë një mbështetje e madhe, u bë një shkollë e dytë dhe u pasionova pas filmit dhe kinemas. I nderuar zoti Abbas Hoxha, mirë se vini në emisionin Autor. Faleminderit për mikpritjen tuaj. Gjithnjë kam preferuar televizionin shqiptar. Rallëherë bashkohet inxhinieri me historianin e fushës, por ju jeni dhe dietar dhe njëri që jeni marrë me shumë fusha të kinematografisë. Po. Ku keni anuar ju më shumë? Dhe jo, unë vërtet shkollën e kam mbaruar për inxhinieri, për elektronik. Bile dhe një specializim që atyre ishte i veçantë për radarët, që në Shqipëri po thuajse se ekzistonin fare. Pavarësisht se fillimisht fillova për u regjistrova në fakultetin e marrëdhënieve ndërkombëtare për diplomaci. Kjo incident çik qesharak, po që më preku në Sedër, edhe u tërhoqa sepse ishte puna që duhet u regjistrova në fakultetin e juve të huaja për gjuhën ruse. Mirë, po unë kisha një diferencë të madhe me çekët, se ata gjuhën ruse është gjuhë slave dhe ata e kishin bërë me themel që në vitet e shkollën e mesme. Ne këtu kishim bërë një kurs për vetëm sa për të komunikuar. Edhe u ndodha pa pritur në një mjedis të gjitha femra. Ja. Sa u futa në klas, buqiti një oh e madhe, dhe një çudi që erdhi një mashkull këtu. Mi po e kuptuan që unë nuk e dija rusishtën, ato e kishin me shkollë. Jo. Edhe filluan të vinin loj, me humor. Qërë. U fut në lojë dhe profesoresha, ishe profesoresh vinte nga Leningradi, janë që bëndë jo, edhe ajo e re. Edhe për bërë një lojë, bërë thot, diktat, thot. Diktat dhe vetën të shkruani, ma to që të shkruaj jo. Edhe në fund, u shkeli syri në tyri të radhës parë, dhe me thënë që ishte puna do bëni në lojë. Dhe. Dhe tha, do ndroni fletoret pasi u bë diktati. Po. Ajo që ishte pranë meje, do mirë të fletoren time. Aty u këthuje gjithë sala pasaj në një cirk, sepse ato gafet e mje që kështë bëndë rusishe. Kjo mua më preku të Sedër, ca Sedër e Shqiptarit, ca dhe Sedër e Labit, unë do jem inferior, thash gjithmonë këtu për arsye se këto e kanë me baza gjuhën. Sure. Kështu që u fut një shoku im në mesë dhe më tërhoqi në inxhinieri, që unë s'kisha ide në inxhinierisë praktikisht, ku s'dija si funksionon të lampë elektrike. Fati e mi mirë që në vitin e tretë u hap një pas universitar për studiot e filmit, radios dhe televizionit. Kryesisht për specializim në optikën, akustikën, po. Akustikën muzikore, izolimin nga dy zhurmat e tjera se po, që janë. Pse u të rojshi kaq shumë gjatë karierës tuaj puna e historisë dhe dokumentimit të kinematografisë shqiptare dhe asaj tuaj? Bazat e njohjes me filmin dhe me historinë e kinemas, për një mora që atje në fakt, që në Çekoslovaki, bashkë me Simon Jonin, Simon Joni ka qenë dirigent që studion të atje. Edhe këj kursi këta shumë dy vjeqarë, pas universitar, u fut në kategorinë e fushës arteve. Jo? Edhe na ibrin dhe një shtes burzë e ne që shikonim filmat, shikonim vinin shfaqje teatrore në opera tjera. Edhe naftuan me Simon Jonin, ishte festivali i ndërkombëtar i muzikës klasike. Vajtëm 2 vjetë rjeshtë. Aty unë mora një farë kulturë muzikore. Jo? Përveç kësaj, kur mbarova fakultetin, bëra një praktikë në studiot e filmit të Barandovit, sidomos në instalimin e aparaturave të zërit atje. Dhe ajo kulturë që mora atje shikimi filmeve të uaj, që atje shikoheshin filmat e uaj, këtu vetëm filma rusë kështë, ishte u njofta me kinemanë, si të uash. Kur erdhëm kënë në studio, pata një ashtu tjetër, kur e mërova, unë e mërova fillimisht si inxhinier zëri në kino studio. Pas një viti isha kërë inxhinier, isha i pari kuadrë me arsim të lartë, se atyre ishë në gjithë me kurse. Që edhe një faktor tjetër që mua më futin më tepër, më thellë në kinematografi,
Rastuje se drejtori i kinostudios atyre u pushua nga puna, edhe mbeti kinostudia 2 vjet pa drejtor. Kështu që u mora përsipër që të drejtoja këtë sektorin, edhe sektorin krijues. Ju mbulonit edhe pjesën teknike dhe pjesën administrative. Po, 2 vjet, po, për 2 vjet. Pas 2 vjetëve do e mruaj një drejtor, që u me cilin pata një bashkëpunim shumë të fruqëm, dhe ishte një kërkes që edhe e shteti, se shteti do të këtë bëj propagandë, filmi është sektori propagandës, me të kuptohet, por edhe ajo ëndër e shqiptarëve që të fliste filmi shqip, dhe bëdën kërkesa e shqiptarëve. Kështu që u ngarkuam të bënim një studim për progresin e kinematografisë, sidohes se më përpara kinematografia. Për çfarë viti flasë? Flasëm për vitin 57-58. Po, ne s'kishim prodhim deri atëre, kishim vetëm një... Ne kishim filme kronikal dhe dokumentar. Dy dokumentar bëheshin në vit. Bëm një studim të gjerë, se atëre edhe kinemat vareshin nga kinematografia. Bëm një studim të gjerë për avancimin e teknikës të kinematografisë. Unë them të drejtën erdha me një psikologi të atyre të çekëve. Po. Që kanë patu tradita në kinematografi, se që në vitet 20 kanë filluar të gjirojnë, dhe u këndërbura me aparaturat që ishin instaluar në kinostudio. Unë ngritë e probleme që këto aparatura nuk janë të përshtatshme. Atëherë ishte përhapur ideja që kjo është teknika e fundit, fjallë e fundit e teknikës e ishte puna mardënit me rusët. Kështu që u vura në një konflikt të tilë, pëthuese dhe ideologik. Edhe bëm një studim për zgjerimin e kinematografisë, për përgatitjen e kuadrit të arshëm, për zgjerimin e kinemave, me synimin që në çdo ashtu të shkonte filmi, në çdo skaj të adhëut. Edhe erdhi Liri Belishova me Nezhmie Hoxhën. Ta shikonin këtë para se ta diskutonin në sekretariatin e Komitetit Qendror. Fisa si specialist, edhe pata një konflikt me Lirin, ishte edhe Nezhmie Hoxhën, që nuk i njifni aparaturën, thoshe, po këto janë aparatura moderne. Unë i thash, këto nuk janë aparatura, janë në pamin e jashme duken moderne, po nga cilësia, këto dëshmojnë. Prandaj duhet zëvendësuar teknologjia. Në vazhdën e kësaj pjesës tonë të propagandës, ndërtimit të kinemave kudo, të vatrave të kulturës, juve si inxhinier polifunksional, sepse ishit inxhinier zëri, ishit marrë me ndërtimin, ishit gjeometër, juve keni kontribuar që për kinema Partizanin, po dhe për objekte tjera. Madje, me që kam dëgjuar, juve keni punuar dhe për akustikën e teatrit të operas dhe të salës së kuvendit. Gjithë të atribute, shteti jonë, këto i vuri në funksionim të propagandës, apo duesh të masivizohesh kultura në mendimin tuaj? Shiko, njëherë për ishte kjo ëndra e shqiptarëve të kjo filmin të dëgjonin dhe Shqip. Por si do qoftë edhe në çdo sistem, edhe atyre, sidomos në fillimet e para, kishte element që kërkonin që të zhvillohesh fushë e kulturës dhe të artit. Edhe këta ishin përkrahas më të madh, që ne të kishim dhe një kinematografi. Por shteti përsëri ishte interesuar, për arsye sepse ishte një mjet i fuqishëm i propagandës. Më vonë pastaj, sidomos kur u prenë marrëdhëniet me Bashkimin Sovjetik, ju dha rëndësi e madhe, sidomos filmit artistik. Edhe filloi xhirimi i filmeve. Ai xhirimi i filmeve ka filluar që në vitin 57. 57 ishte filmi i fëmijët e saj të Hysen Akanit. Një film i shkurtër, po të gjitha kinematografitë botërore me filmin e shkurtër kanë filluar. Prandaj ai konsiderohet si i pari. Dhe filmi i dytë ishte Kristaki Dhamua, filmi Tana. Aty u pa që ne kishim, domethënë ne kishim kuadrë që kishin aftësi për të xhiruar filmin artistik. Kishin ardhur regjizorët e parë. Hysen Akani erdhi në 56, që filloi xhirimet, filloi me dokumentarët fillimisht. Kristaki Dhamua kur u bua jo ashtu quajtura kundër revolucionit hungarez, ai ishte në procesin e mbrojtjes të diplomës. Dhe erdhi xhiroi filmin Tana, ju dha të gjitha mundësijet, u përkrat, flasëm drejtën, domethënë u përkrat shumë që ta bënte se ai ishte eksperiment i parë, jo në atë. Dhe xhiroi filmin Tana. Këtë studime që bëm ne ishte pikërisht në këtë kohë, kur filloi edhe, domethënë kishte edhe një farë shpresë që mund të zhvillohesh edhe me kuadrot tona, se atyre kuadrot u përgatiteshin jashtë. Erdhi dhe Viktor Sratobërdha më përpara, po Viktor Sratobërdha e psoj bashkë me Nesli Zoton, u dënuan në konferencën e Partisë Tiranës dhe u lërguan në kinostudio. Që nga 56. Kështu që ai nuk mundi të xhiron të filme artistik. Ai xhiroi dy filme dokumentar edhe kaq që karierë e ti në kinematografi. Tashi, në një nga projekte tona atyre ishte që në gjdo
shkajta të dheut të kishte një pikë shfaqje të filmave, për zgjerimin, se vetë kuptohet që ishte një vend kryesisht i prapambetur. I prapambetur dhe fshati sidomos, dhe i vëmë synim që në çdo qendër të shkonte aparati kinematografik. Dhe bëm këtë studimin që sigurisht jo kinema stabil, në zgjerimin e kinemave të lëvizse. Disa zona dhe i mirën në krakin operatorët aparatin që shkonin e shfaqin filma. E tyre e dytë ishe përgatitje kuadrit për një avancim të prodhimit të filmave të artistik. Në të gjitha fushat, se ne vërtet kishim regizor, po s'kishim kuadrët të tjera për të bërë këta. Në vitin 59 erdhi një numër kuadrosh të tjera që kishë studuar jashtë shtetit. Erdi Todi Bozua, kishë studuar për ekonomist filmi, Todi Bozua, Marianti Gjakua për regjizore filmi dokumentar, e vetme që kishë studuar për regjine filmi dokumentar, erdhen disa inxinjera që kishë studuar në Qekoslovaki, dhe në repartin e zërit u punuan dy inxinjera që përgatitin atje, edhe laboratori. Laboratori, unë bëshlëku më të madhë, kur vajtën kinematografik isha anën e laboratorit, se nuk e njifja teknologjinë e përpunimit filmave. Kështu që unë nuk vajtë vetëm si mësus, po vajtë si nxënës të këta që jeta, që ishin me kurse, që ishin përgatitur në bashkimin sovjetik, por ama e njifin teknologjinë. I gjithë kjo korpus kuadrosh që erdi nga vëndet të ndryshme, qëfar ndikimi dha kinematografisë tonë? Pa tjetër që pati ndikim, se këta ishin kuadrë shkolluara. Këta kuadrët e para që gjetëm në atje ishin vetëm me kurse, nuk ishin mbaruara shkollën e mesme. Kishin një kulturë edhe të përgjithshme të cunguar, të dobët ose të ullët, por ishin me kurse, nuk e njifnin kinematografin. Pavarësisht se kuadrët e para që erdhen, siç ishte Dimitër Anagnosi, Viktor Gjika, Piero Milkani, këta kishin studuar për operator. Po keni parasysh që Viktor Gjika dhe Anagnosi kishin studuar në shkollën e parë kinematografike, që ishte shkolla e Eisensteinit, e Bertovit e tjera, ishte një shkollë e ngritur që në vitin 1919, ishte shkolla e parë kinematografike në botë. Ishte një, edhe vetë kuadrët që drejtonin këtë kishin konceptet tjera atëhere, pavarësisht se mund ndryshuan se ishte diktatura atëhere. Kështu që ata kishin edhe kulturën kinematografike, po njëkohësisht kishin edhe parimet e shkollës sovjetike që ashtu. Dhe sigurisht që këta më vonë, këta u bën bazë xhirimi filmit artistik, pavarësisht se studiuan për operator, por kaluan në regji dhe gjithë prodhimi pothuajse i filmit është bërë nga këta kuadrë që ishte përgatitur jashtë shtetit në atë kohë. Nërsa në shkolla qeke ishte vetëm Hysen Akani, erdi piktori Xenofon Dilua, që punoi aty, mori pjesë në xhirimin e filmit Fortuna, edhe filmat e parë. Grigori Ekonomi gjithashtu kishte studuar për skenografinë e filmit përgjithsisht. Duhet të të shkëpus pak dhe duhet të ju kaloj në familjen tuaj. Ku ka lindur zoti Abaz Hoxha dhe si ishte dhe familja e tij? Unë kam lindur në fshatin Trajas të Vlorës. Kështu që kisha një ndikim të dyfisht për arsye se fshati i Trajasit kishte patur emigracion, por njëkohësisht kishte një cilësi të veçantë që në atë kohë ishte 29 kuadrë me arsim të lartë në fshatin tonë, që si kishte as Vlora. Kështu që kishte një traditë kulturore, të marrë dhe nga jashtë, nga atat emigracionit vetë kuptohet që bjen me vete, jo vetëm përmirësuan anën ekonomikë, por bjen edhe kulturën e vendit që shon atje, edhe ishte një fshat i kulturor dhe fshat historikisht patriotik. Këtë patriotizëm unë e kishte edhe në familjen time, si brez pas brezi, gjyshi, stërgjyshi, kishin qenë, për shembull, gjyshi ishte arrestuar 2 herë nga forcat turke, burgosur 11 vjet për hapjen e shkronjave të shkipe. Prindrit tuaj me çfarë mërshën? Ndërsa baba im shkollën e bëri aty në fshat të Fillores, pastaj shkoi në San Dimitrio Corona. Ishte me avnyrë stemin me këtë Sepulla Malshovën e tjerë që bën atë. Kështu që ajo e shkolla atëre ishte i nivelit pothuajse të shkollës lartë. Dhe pati dhe këtë ndikoi shumë dhe sepse në fshatin ton mësuesi i parë që ka ashtu ka qenë Avnir Rustemi. Jo? Me çfarë jetonte familja juaj në fshat? Ne kemi qenë të gjendje relativisht të mirë ekonomike. Ne kishim rreth 200 hektar tokë përveç mbagtive të këtova. Këto të trashëguara nga stërgjyshi që fillimisht ishte marrë. Edhe ai ishte patriot, sepse edhe ai u ashtu persekutua nga regjimi otoman në atë kohë.
Do me dhe kishim një mirëqenje, në krasim me të tjerët, ishim po thuaj nga, ato, nga familjet më të pasura të, të fshatit tonë. Atje kishe një traditë madhe patriotike. Po thuaj se gjysmë e fshatit kishe marrë pjesë në luftën e Vlorës. Po. Që edhe shumë ishin ato qetat e para që luftuan në Llogorak kundër grekëve që në kohën që u shpall pavarësia në 12-ën. Edhe kjo traditë patriotike, ato këngët popullore, ato tekstet e këngëve të tjera, fut në edukatën edhe të ne më të vegjërve të gjitha. Babai erdhi dhe u emrua fillimisht në shkollën tregtare si i jashtëm. Ishte shok me këta të parët e kësaj. Ishte një njeri që filloi të dëgjoj zëri i tij dhe mirën si konsulent edhe në konfliktet që i bëheshin midis njerëzve të mirin për të zgjidhur të problemet e tjera. Bile hapi edhe shkollën e parashkipje në Nart. Se në Nart atëherë flitesh greqisht, në fakt. Nuk prap flitet greqisht. Sa fëmi ishit, Abbas? Ne ishim 6. Po? Baba ime është martuar 3 herë. Lindim 3 fëmi me nënën time. Nëna ime vdiq nga hemorragjia në kohën e asaj vdiq dhe na e kalën të vegjel. Unë isha 5 vjeç kur më ka vdekur nëna. Vllai tjetër, ky ishte një vit e gjysëm, unë ma shurë në luftë edhe mbeti në luftë, është bërë dhe një roman për të atyre. Jeni një nga fëmijët më të vegjël të familjes dhe ju i bashkoni lëvizjes antifashiste. Po. Si ndolli kjo, si u gjendët me partizanët? Dëgjo, këtu ne kemi edhe një kështu, është edhe një, si ta thuash, një tragedi familjare. Babai im ishte patriot, ishte me lëvizjen e Fierit, me lëvizjen e Temtotës, mori pjesë në luftën e Vlorës, edhe u plagos, ishte edhe komandant qete e tjera. Kishte edhe traditë kulturore, edhe përgatitje kulturore që i dëgjohesh fjala, kishte zët, si thua, po njëkohësisht edhe veprimtari patriotike. Kishte marrë pjesë në luftim e tjera. Kështu që me fillimin e luftës, ai u rrjeshtua në lëvizjen antifashiste fillimisht dhe u zgjodh kryetari i Këshillit të Parë Antifashist Nacional Shqiptar. Pastaj nuk është nevoja të zgjatemi kush janë arsyet që ai u çkëput. Po arsyeja kryesore ishte se u takua me Enver Hoxhën, ka bërë një takim të gjatë 3 ditë me Enver Hoxhën dhe aja kryesorja e ndarjes tyre ishte marrëdhënia me Jugosllavët. Ju jeni bashkuar me serbët, ato do në marrën Kosovën e tjera. Ne tash i morëm rrugën e babait, të gjithë. Tre djemët dhe kushriri par Niko Hoxha, është ajo vjetori, se vënonim bashkë, ishim një familje, një të pandar, u futëm në luftë, dhe me të që kjo e ndikimi kësaj. Dhe me të në kishim rënjët e edukimit tonë patriotik, ishim të këfamilje. Kishit pasur një jetë shumë të vështirë. Kishit qënë dhe partizan, fare i vogël. Keni bërë shkollimin, si që thoni, në disa fusha, qoftë geometër, qoftë teknikat të ndryshme kështu, dhe në ndërtime dhe tjera. Dhe befas shkoni në Pragë. Po. Çfarë ishte për një shqiptar të studionte në Pragë në ato vite? Praga konsideroje shperle e Evropës atë kohë, dhe më të një gjeve. Shiko, atërë fillimisht, unë dërmori një fushat e madhe, ose të situash për pregatitin e kuadrit. Këtë nuk mund të muhosh ati regjimi. Jo vetë në fushën e kinematografisë, po dhe në fushat tjera. Mjekësinë, në sportin, në kulturën, në traditat e tjera. Që filluan pregatit e që i numër i madhë kuadrosh. Unë të ashtë i fillimisht kisha këtë cenin e babajt që ishte bashkuar me nacionalistët, edhe nuk më doli bursë kur më rova shkollën e mesme. Nuk më doli bursë, edhe ma justifikuan, joja, sepse kemi nevoj për kuadrë, më transferuan si geometrë një gjirokatë, në Delvinë duket. Unë doja të vazhdoja studimit. Ju drejtova Sefula Marshovës. Sefula Marshova në atëherë ishte minister, atëherë që është ministri e Shtypit Propagandës dhe Kulturës Populore, pastaj u bë edhe si mik i babait, po dhe isha një njeri pa njeri, se nëna më kishe vdekur, me baban ishim darë, dhe s'kisha ku të strehoheshja. E vajte ati i thashë që pëpati mundësi të bëjmë një bursë. Më dhanë bursë në Gjirokastër, në këtër Gjirokastër. Nëse, mbarova shkollë në Gjirokastër, mbarova shkollë në mesme, erdi puna që nuk më jepnin për të dalje shtetit. Ju drejtova Komitetit Qendror atyre që aji i planifikonte të gjitha këto valet jashtë shtatit. Atje ishte një ekstremist, kështu. Ma justifikoi me të ndryshme, nuk më dha. Më në fund ju drejtova drejtorit kuadrit që ishte njëri inderuar
dhe më vonë ai dha dorëheqjen, ishte antar i Komitetit Qendror Teodor Heba, ishte drejtori i kuadrit. Po. Ai ishte njëri me logjik dhe tha, "Ty s'ka dhënë bursa, si ke qenë me studime nga të parë të klasit?" Me njëherë mori pas, un kam vajtur, është rasti i parë që ka vajtur student në Çekoslovaki pa bursë. Ai më tha do shko sepse vllai im ishte plagosur në luftë, vllai i madh, ishte plagosur dhe ngarkuan në si të ngarkuar me punë në Rumani fillimisht, pastaj e transferuan në Çekoslovaki. Edhe un i thash që nuk dua bursë, do rrit ca kohë tek ai. Dhe ai më premtoi që nëse do transferohet vllai jota, ti do marrësh mua në telefon ta do të japim bursë. Dhe kështu un kam bërë një vitin e parë, kam qenë pa bursë. Si ishte përballja Baz Hoxhës me Pragën, me auditorët e Pragës? Ajo ishte një ëndër atëherë të dilë jashtë dhe jo të vijë në Çeki, që ishte një vend shumë i përparuar. Keni parasysh që në kohën që kemi vajtur ne atje, ata festonin 610 vjetorin e universitetit. Ishte një vend tepër i përparuar. Vetëm që natyra e ne shqiptarëve përgjithsisht i adoptohemi shpejt me këtë. Kjo u bën ora në sy dhe shumë çektet, ja. Dhe kishin një opinion shumë të mirë për studentët shqiptarë. Po pse? Se ishte edhe një traditë tjetër, se këtu kishin qenë në luftën e parë botërore, kishte qenë ish presidenti Zapotocki, kishte qenë shkrimtari i madh Stanislav Neumann, i cili ka bërë dhe 3 libra për Shqipërinë. Dhe më thënë, ishte krijuar një farë kështu për Çekin, për këtë Shqipërinë, si thua. Dhe vetë kuptohet që ajo jeta atje tek ne influencoi patjetër, sepse ne vinim nga një vend pothuajse fshatar. Mbarove Pragën, erdhe në Shqipëri, punon në kinostudio. Hidhemi të akustika, ke shumë përvojë në akustik. Cila ishte detyra që zgjidhe me akustikën në objektet shqiptare të rëndësisë? Po, jo, prandaj desha të ndërhyja, se kjo ka filluar pak më vonë. Pa marrë se u mora me ndërtimin e kinemave, kinema Partizani. Po, i thamë ato. Bile atyre po ndërtohesh ndërtesa e Komitetit Qendror të Partisë. Dhe aty ishte ajo sallë e plenumeve do shfaqjes për filma, dhe aty isha konsulent ndërtimin e kinemas. Në këtë studimin e madh që bëmë ne atyre, ishte midis tjerave në duhesh muzikë, muzikë e kompozuar. Kështu që unë ngritja problemin të ngrëm një orkestër simfonike të kinematografisë dhe të radios dhe televizion së kishtë atyre. Bëra një studim i cili u miratua dhe kjo orkestër simfonike e radios ka vepruar për shikosh kopertina dhe film deri në vitin 86 e orkestër kinematografisë dhe radios. Si kryinxhinier mëftuan në Berlin në studion e filmeve dokumentar. Dhe atje pash për herën e parë studiot televizive. Dhe në vitin 59 kam bërë një studim, është i shkruar me dokumenta, kam bërë një studim për ngritjen e televizionit shqiptar. Je një nga njerëzit që ngarkohesh të bësh teknikën e televizionit shqiptar, të përshtatësh mjediset, të përshtatësh punët për krijimin e radio televizionit shqiptar. Cilat kanë qenë sfidat teknike? Atelieri i parë i filmeve do ta projektonin dhe ndërtonin rusët. U prenë marrëdhëniet. Edhe më thirrën mua se i vetmi që isha në këtë fushë si specialist, tan duhet ndërtojmë një ku xhironi tan. I thash në shkollën e kuqe edhe në garazhin e kinostudios, po xhirohesh debatiku në atë kohë. Atëherë të bëjmë një garazh ta zvendësimin ky zvendës kryeministri Manush Piftiu, ta bëjmë vetë se rusët ta na kërkojnë fonde të mëdhaja për ta ndërtuar. Unë vura në një pozitë vështirë se si isha marrë me projektet kaq të mëdhaja. Edhe kisha edhe ato parimet e kësaj studimit që kisha bërë që atelierin në ratë parë duhet krijohet një ambient i shurduar, që të mos jehoj muzikë, jo zëri, të mos ketë refleksit e tjera mëra. Edhe, tha, do të ndërtojmë veta. Të ndërtojmë një veta më të mirë ta se sa shkolle e kuqe, por me kushe tonë. Do me dhe në vura pra një faktit të kryer. Kështu që detyrova pas taj filloba të shkretosja të shumë dokumentat e tjera, që të mireshja me teknologjin e studiove të filmit artistikë. Dhe ai atelier u ndërtua më vonë me shumë vështirësi, pavarësisht nga kërkesat tona për akustikën e gjitha, po tavanin e saj e kishte mbulit me kështu me eternit. Kështu që dëgjoheshin edhe zhurmat e jashtme, po s'kishte mundësi atyre për kapriata metalike, se do futesh edhe skenda të ndryshimit sipër e tjera më radh. Kështu që megjithatë e bëm një farë izolimi nga anët e jashtme, duke u futur një blok lesh xhami pas murit, dhe pastaj me panele të imprenjuara me qemento, që të kishe një ambient pak a shumë të mirë. Me të mora me atelierin e parë, me teknologjin dhe kësaj. Hidhemi kë arkivi. Unë kisha një pasion të veçantë për dokumentin filmik, për ruajtjen e dokumentin filmik. Kështu që duke punuar në sektorin e kinemave, se isha transferuar në sektorin e kinemave,
unë bërë një studim për që është në gazetë që bëri shumë jehon, për fatin e fondit të filmeve që po në shkatërohet. Po unë betë për arsyet për ruet të kushtet pa përshtatshme. Kjo është histori e vëndit. Edhe bëra këtë studimi dhe botova në Zërin e Popullit në 72-shin. Po. Si ruani deri në atë kohë? Jo me disë që nuk ishte, po s'kishte edhe personel përgatitur për këtë punë. Më të nëshe si punë magazine. Jo. Unë vajta pash një film që më duesh për qëllimet e mija, kronikën e viteve 20 italiane, dhe atje u revoltova dhe bëra këtë shkrimi. Ky patë jehon të madhe, ky shkrim. Më të nëse të mori seriozisht shteti. Edhe u bë një zhurmë jashtëzakonshme, thirrje ministrat e tjerë me radhë, edhe urdhëroi që të ndërtohet arkivi i filmit. Ju jeni njeriu që keni sjell filmat më të vjetër shqiptar, kronikat për Shqipërinë. Kjo ishte një lloj kërkese juaja apo ishte ke pjesa e studiosit që vazhdimisht doni të ulumtonet? Fatmirësisht atëherë më dëgjohesh fjala për arsye se isha i vetmi i përgatitur në këtë fushë. Kur fillova punën studimore, pastaj për që u mora me studimet, shkova në Koblenz të Gjermanisë dhe gjeta edhe filmin e parë që ka interpretuar Aleksandër Mojsiu bashkë me Johana Tervin, që më vonë u bë dhe bashkëshorti e tij. Pavarësisht nga kërkesat e mia, ato nuk e kanë tërhequr akoma këtë film. Unë kam marrë një film tjetër, xhiruar në Danimark në vitin 1922-shin, filmi Pazë. Është një prall, është një na ishte një herë, është pak a shumë më shmar subjekte nga Shakespeare-i, zbutje e kryeneshës. Kur vajta për të bërë kërkimin në arkivat e Evropës, kërkova dokumentacion për Aleksandër Mojsiu. U treguan shumë të gatshëm, sepse studiosit përgjithsesh nuk shikojnë anën politike, shikojnë anën profesionale. Unë, duke patur këtë pasion që çdo gjë të evidentohet, që çdo gjë të ruhet, ngrita problemin në kinostudio të ngrihesh një redaksi për hartimin e historisë të kinemas shqiptare. Pa mërësit në atëhere ishte koma herët. Jo? Po gjithë një duke trajtua problemin jo thjesht të kinemas mbas shlirimit, por dhe traditës që kur kishe lindur kjo kinema. Me Krisaj Kdamon, atëhere ishte udhëheqës artistik, unë ngrit një redaksi, po redaksia më shumë kishe lafe, të më dhënë, jo do të bëjmë kështu, po sigur të bëjmë kështu, edhe unë i vura punës vetë. Në vazhdën e kësaj, që po më thoni, ju e një marë gjithkohën me historinë dhe dokumentimin e njerëzve të filmit shqiptarë, fenomeneve dhe diçka. A ka ndonjë lloj hierarkie të njerëzve të kinemas shqiptare? Unë kinematografi shqiptare e quaj, dhe me thënë, hapat e para janë që në një vitin 1897. Se me kinematografi nuk kuptohet vetëm filmi, gjirimi filmit. Po është edhe kinemaja, kur lindi kinemat e para, kur filluan shfaqjet e filmeve në Shqipëri etj. Do me thënë, kjo është dhe investantin, 1897 kanë filluar të shfaqen filmat e parë në Shqipëri, Koli Dromenua, në Shkodër dhe tjerë me radhë. Kështu që unë e quaj kinematografi që nga vitin 1897. Pa më varësisht se këtë kinematografi na i kanë bërë kryesisht të huaj, me një përjashtim, dy vëllezërve të Manaqit, me të cilit unë kam bërë një studim të veçantë, që janë të parët e xhirimit të filmit në Ballkan. Tashi, në kinostudio, kush janë të parët? Pari fare është Mandi Koçi. Mandi Koçi ka qenë një fotograf i njohur në Korçë, ka patur studio në MAK. Bashkëlirimit, ky me njëherë u tërhoqi nga Ministria e Kulturës dhe u krijuar një seksion i posaçëm për kinematografi. Pastaj u dërguan në Bashkimin Sovjetik, që u përgatit. Pastaj pas ti ishin Sokrat Musha dhe Agim Fërtusi. U dërguan fillimisht kur kishin marrëdhënie me Jugosllavinë, pastaj kaluan në Prag të dy këta. Gjithnjë me shkollë të mesme me kurs. Ndërsa nga viti 50 erdhi këtu regjizori rus Ilija Kopanin që bëri dhe tre filma për Shqipërinë dhe ai mori një grup që ishte Endri Kekua, Gjanfize Çipi ose Çikeko që u martua me të, ishte operatori i zërit Koço Tolkua, ishte Petraq Lubonja që vajti për titujt e filmave të tjera, me ishin 6 kursantë. Këta erdhen dhe këta e ne inauguruan kinostudion Shqipëri e Re në fakt. Këta ishin të parët, bashkë me Sokrat Mushën dhe Agim Fërtuzit dhe Mandi Koçin dhe Amdi Ferati, që ishe autodidakt, por ama që pati një karrierë të sukseshme në kinematografi. Pas ndaj, filluan të vinin kuadrët e tjera, me rësim të lartë. Jon. Bas vitit 54 në vajta unë, Hysena Kanin 56, në fund 56 është Krista Kdamua, këta ishi edhe, po në 55 në erdi Viktor Strato Bërda, që e pati jetën shkurtë këta. Dhe më këta janë të parët. Me insistimin tuaj, në vitet 70 në Moskaboj, keni sjedh një nga specialistët më të mirë të
instrumentave që lidheshin me filmin, ka pasur rezistencë nga shteti për të sjell aparatura të reja në këto? Rezistencë ka patur, po ka patur edhe këngulje. Ka patur këngulje. Kush ishin ata që këngulnin, që të avancohesh teknike kinematografisë? Në radhë parë isha unë, se u isha vetë më i pregatitur. Pasaj edhe këta vetë. Erdi kësa këta më, po kërkon të një teknikë qikët më të avancuar. Apo i Sena Kani e tjerë me radhë. Aqë më tepër, kur erdi në kuadrët e tjera, Dimitri dhe këta të më të. Do me thënë, ishe kjo kërkes pati rezistencë, me gjitha të pati për kraje. Pse i intereson të shtetit. Se ishe, në veçanti, u interesua shtetin pas viteve të 60. Kur u prenë mardhënet me Bashkimin Sovjetik. Edhe ishte puna që, jo vetëm që filmi shqiptar duhet avancante se i shërbent edhe regjimit, vetë kuptohet, por edhe frisë e Shqip, por ishte edhe një kundërveprim i filmit huaj, si thua. Prandaj pati një interesim edhe nga shteti, këtë nuk mund ta mohosh. Kështu që, pavarësisht nga rezistenca, por u investuan fondet të mëdhaja për një vend të vogël. Jeni për shumë vjet, gati në mos gaboj çarek shekulli, drejtori i arkivit. Po. Çfarë problematike ke pasur atëherë për në arkiv? Jo, kam patur problemi më i madh ka qenë një herë ndërtimi i arkivit të filmit. Po unë nuk e konceptoja ndërtimin e arkivit thjesht një magazin, po edhe një qendër studimore. Sepse fondi arkivor nuk është fond vetëm për të ruajtur, po është edhe një fond që u shërben brezave, të shërben studiosve, studentëve të tjera me radhë, kështu që edhe se një qendër kulturore. Pata rezistencë të madhe në këtë punë. Bile edhe nga Kino Studio vetë. Për ndërtimin e arkivit. Pavarësisht se u dha urdhri që të ndërtohesh arkivin në vitin 72, kjo vazhdoi histori shumë gjatë. Më në fund u detyrova unë të shkruaja kryeministrit direkt, Adil Çarçani ka qenë atko. Pajisjet për atko kostoni shumë shtrenjtë, ishte një barre rënd për shtetin. Merë me mend që në fillimin e viteve të 60, ne nuk ishim një fabrikë letre. Fabrikë letre bënte 300.000 rubla. Një aparat i kinematografisë bënte 300.000. Kështu që këtu pati, pavarësisht nga kjo përpjekje e jone këmbgulje, po pati edhe, edhe shteti e ndihmoi këtë punë. Dhe u ndërtua arkivi. Arkivi i ri është vetë kuptohet që ishte me koncepte të reja. Jemi në vitet 90. Po filmi merr goditje shumë të mëdha, Kino Studio merr goditje shumë të mëdha. Si keni përjetuar këtë goditje që u bë Kino Studios dhe prishjen e të gjithë strukturave? Unë kam bërë dhe shumë shkrimi, me disë të tjere vetë kam bërë një shkrim, Kova disë kultura shqiptare, botuar në gazeta shqiptare, më duket, Kova disë kinemaja. Ne, në ndërimin e sistemeve, të kishim 450 qendra që shfaqin filma. Atë synimin që kishim patur ne në studimin e parë që bëmë në këtë 58-ën, e kishim të kaluar në fakt, se kishe një rjet i gjerë autokinemash, aparatës lëvizit me kuaj e këtin përmjet kooperativa. Të gjitha këto u shkatëruan. Kjo ishte një dhimbje shpirtërore për mua, që në veçanti për mua që u mora direkt me këtë punë, domethënë. Kështu që kjo ishte një fatkeqësi e madhe, sepse jo vetëm që ishte një traditë në film, por njëkohësisht ishte edhe një shkollë. Në ditët e fundit është rikthyer prap debati për mos transmetimin më të filmave shqiptarë. Unë nuk kam qenë dakord, edhe kam patur debate edhe në televizionin tuaj. Për këtë çështje që në fillim, nuk mund të mohohet tradita. Duhet të marrë ashtu siç ka qenë. Ajo është historia e vendit, është ajo periudhë. Në veçanti filmi dokumentar vetë kuptohet që është propagandë. Po. Se çdo shtet e ka këtë propagandë. Kështu e bëri Hitleri, Mussolini, Stalini e tjerë me radhë. Por ama, pambarësisht se ka propagandë, po merr dokumentarin që është më tipike për propagandën, por ajo është një është historia e jetës, historia e asaj situate që është patu në atë kohë domethënë. Në ditët tona, po. Çfarë do doje të bëje më shumë për filmin shqiptar? Unë vetë kuptohet që kam nostalgji, jo vetë nostalgjia, po është edhe vetë pasioni im që kinematografia të vazhdoj të zhvillohet. Pavarësisht, edhe për këtë, shteti duhet subvencionoj. Faleminderit shumë.